Energjia e qytetit, gjërat antike, e bëjnë edhe më unik dhe të dashur për t'u vizituar. Ne kërkuam për veçanti dhe për të parë se sa turistët duan vendet e veçanta. E një nga më të frekuentuarit, sidomos nga turistë të huaj, është edhe një nga lokalet në qendër të Prizrenit. Brenda këti lokali shihet një gërshetemi modernes me sasaj frymës aziatike, me fruta dhe gjëra verore, për të cilën turistët jo vetëm bëjnë fotografi, por edhe janë kurios ta vizitojnë e të shijojnë ushqimet. E në punën që bëhet brenda këtij ambienti, ka stafin që e bëjnë punën me shumë përkushtim, e që mikpritja asnjëherë nuk u mungon. Një gusht i bëjmë 10 vjetë. Nice. 10 vjetë punojna me turista. Me smoothie, gjuzat, mëngjes, vaflin ja prezentojna si like croissant, ven croissantës, thot me frutat fresta, me mjalt qarit, si mëngjes, smoothie e preferojnë, për ndryshe, jo mi preferuar i turistave, po tash ka 2 vjetë edhe tonë të kanë fillu, edhe rajoni më në njoftë, edhe rrëdhithi, edhe mi pëlqy, edhe ndoshta nuk ka qenë pjesë e kulturës tonë, po gradualisht, u shboj edhe pjesë e kulturës tonë, lëngje, ushqimet, healthy, bio. Jo, në Evropë, jo, përgjithsisht, okay. Në Azin, në Turqi, ideat kanë qenë, atje ka ma shumë lojë lëshmërit frutave, po krejt ideja ka qenë fillimisht këto bronicat e egra në blidhen mujnë e 7-8 në malet e sharit edhe shme bo një pije interesantu dokufesti, me lidhë me dokufestin, në fillim u kanë shkak, mujnë me thonë dokufesti ka pas turizm ma shumë, edhe kemi fillu me një bronis, kemi arë diri këtu shkurt shqip me raku, kur që tjetër. E bojmë punën me marak, e dashuroj, e knoshna, su më punohet, e mshedi, nuk vi në punë, se sa i presë mështerit, më rralë shumë apo si jo më tripat mira, se kom qefin, e krejt shkurt shqip me raku, qefi e boj punën me qef obje dhe kena rrit, loj loj shmëri, të pemve, të lanqeve më punu, vaflave, të krepave, pancake, që adushtu i. E ne, nuk mund të mos provonim disa prej produkteve që na servuan dhe që për klientët që vinë janë favorite. Shërbet Alanya All Inclusive, kur ta rezervon me këtë kushtet, atje ta mujnë me ta bot diçka. Qka ananas, brendia ananasit, është langja ananasit shtrydhën 100%. Këto e kemi specialitet, në dy është kokosi, është longi kokosit. Ky kokosi vjen prej Afrikës, tonguzis, nga Afrika në Greqi, prej Greqis shkepët mira kana, në prej Afrikës shërbet këtu në Prizren, në Gaza, uj pastër i longut kokosit, vaflin e kemi, specialitet. Kësaj radhe, ne u përshëndetëm i qytetin e bukur të Prizrenit, për të takuar edhe në qytetet e tjera.